Kapiteni i kombëtarës së Shqipërisë në futboll për femra Albina Rahmani, një kapiten e plot autoriteti, cila e drejton skuadrën tonë kombëtare më së miri në fushën e lojës. Rahmani, jemi në pragnesin e Shqipëri-Kipro që luhet të premten në Loro Borisi. Si duket atmosfera në kampin Kuqizi? Atmosfera mjaft e mirë. Gjitha vajzat disponueshme, mirë, stërvitja po shkon shumë mirë, shumë e përkushtim. Edhe po besoj që do të kemi diçka pozitive nga mishi. Në ekipin tonë kombëtar bën pjesë edhe një grup vajzash nga Vllaznia e Shkodrës që përbën dhe bazën kryesore. Ju vini pikërisht pra nga dy ndeshjet ndërkombëtare të Ligës së Kampioneve përballë dy kampionave të Turqisë dhe Bielorusisë. Sa mendoni se ka dhënë dhe jep efektin pozitiv tek forma juaj sportive në skuadrën tonë kombëtare? Jo një grup, jemi një grup i madh i vajzave që vimin nga Vllaznia. Po besoj, kishim dy ndeshje ndërkombëtare shumë të vështira, njëra që na bëri me shumë emocion edhe shumë pozitive që fituam në sekundat e fundit. Ndeshja tjetër, një ndeshje po aq e vështirë, por që humbëm edhe shumë e vështirë të ka përdihet ajo humbje, por gjithsesi duhet të shohim para dhe të vazhdojmë të fokusohemi te ndeshja e ardhshme me Çiprën, një ndeshje që duhet ta fitojmë. Po mendoj që ka efektin, grupi Vllaznis ka efekt shumë të madh në grupin e kombëtarës, edhe po besoj që kemi një moment të mirë pavarësisht asaj humbje edhe të vazhdojmë me puat. Jemi bot gjithë shkodran tani. Është shumë ofër ne, shumë ofër Vllaznis, shumë ofër gjitha ekipe të vajzave, i përcjell vazhdimisht. Kjo bën që puna jonë të vlerësohet dhe puna edhe e tyre të komponohen edhe të kemi një grup sa më të mirë sa më të komponuar të kombëtarës. Duke kaluar tek sfida Shqipëri-Kipro, Albina, mendoni për një tre pikësh në këtë ndeshje? Po, shkojmë për atë tre pikësh në këtë ndeshje. Jemi dhe vendas, kemi marrë tre pikë në Kipro, po besoj që do të nxjerrim edhe tre pikë këtu. Faleminderit, suksese. Faleminderit.